Përshëndetje dashur miq, dritare televizion, rikthehemi këtu në intervistën e ditës me mua Ermal Peçin për të diskutuar dhe për të prekur zhvillimet më të fundit. Ngjarje të cilat lidhen drejt për drejt me aktualitetin politik, por jo vetëm kaq. Gjatë ditës sotme, fokusi kryesor në orët e parë të mëngjesit ishte himara, duke qenë se Partia Socialiste ka zyrtarizuar kandidaturën e Vajgjel Tavos për Bashkinë e Himarës, si do të mbahen zgjedhjet në datën 4 gusht, por tashmë duket se vëmendja kryesore është rikthyer përsëri te drejtësia. Përsëri te drejtësia për shkak se Altin Dumani në një konferencë me gazetar ka është rikthyer dhe një lajmit për respektimin e vendimit gjykatës lartë që SPAK do të jetoj tashmë 21 janar dhe do të merret dhe Berisha dhe Basha, por gjithashtu në një të gjë a i je shmangur pyetjeve për Ilir Metën, por ka kthyer përgjigje dhe për Arben Ametaj. Në fakt, duket se dosja 21 janar, një dosje shumë e përfolur, duket se duhet të rëndis politikën. Duhet të rëndis politikën sepse SPAK-u dihet që është një institucion i cili në fakt kohët e fundit ka goditur drejtësi në, do të thoja, jo vetëm fort, por duke shkunur dhe duke i kthyer shpresën qytetarëve. Për të folur për këtë çështje, në fakt do të kemi një lidhje Skype avokatin e njohur zotin Hidajet Beqiri. Avokat, përshëndetje. Përshëndetje, Ermak. Faleminderit për ftesën. Avokat, ju falenderoj për kohën tuaj dhe që jeni pjesë e intervistës. Do doja në fakt, avokat, ta nisim menjëherë me lajmin e fundit. Tashmë SPAK do të zbatoj vendimin e gjykatës së lartë dhe do të jetoj 21 janarin, do të jetoj Berishën, do të jetoj Bashën dhe gjithë grupin i cili mund të ketë qenë pjesë apo ka pasur vendimarrje në këtë ngjarje apo në këtë ditë, do thoja tragjike dhe për Shqipërinë. Kjo është lajm i mirë për Shqipërinë, është lajm vërtet i mirë, sepse kishim të bëni me një krim shtetëror, me një krim që tregoj faktikisht egërsinë e një shteti i cili nuk bazohet në ligjëshmëri, nuk bazohet në principe demokratike, por të një shteti i cili për të mbajtur me dhunë pushtetin, bën çmos, bën edhe çka nuk ta pret mendja kurrë, vret edhe njerëz. Dhe 21 janari, në fakt, është një krim që në historinë e shtetit shqiptar nuk do harrohet lehtë, do kalojnë vite e vite dhe do të kujtohet me trishtim të madh, sepse askujt nuk ja merrte mendja që të dalin njerëz të protestojnë për gjëra legjitime, për gjëra që me të vërtet ishin për të protestuar, sepse ishin dy probleme madhore që njerëzit u dyndën bulevardit edhe sheshit aty para kryeministrisë, para sheshit Nën Tereza, deri dhe tek monumenti i Skënderbeut ishte do të thënë vargu i papunë të njerëzve protestus. Dy probleme madhore që kishin të bënin e para me çështjen e vjedhjes votave, edhe njerëzit thoshin hapni kutit, sepse po të hapni kutit e votimit dhe të numrohen votat reale, aty do dali manipulimi, do dalin ata që e tjetërsuan vullnetin e popullit, dhe pushteti aktual atëre i kohës me Berishën krye dhe Ilir Metën krye nuk i hapnin këto kuti, se e dinin rezultatin, e dinin që kishin humbur zgjedhjet, e dinin që kishin marrë me manipulim edhe me mjete antiligjore. Dhe problemi dytë madhor ishte që u revoltuan shumë shqiptarët, ata e shikonin, ata kishin vite të tëra që përjetonin një grabitje, një pushtari të madhe që i bëj pasurive të tyre, shikonin një korrupsion të paimagjinueshëm që shteti i tyre, qeverisja e tyre bënte, edhe që i kishte varfëruar në shkallën më të lartë, dhe kulmin kjo e pa kur Ilir Meta, ishte zëvendës kryeministër i vendit, u zu me presh në dorë, u zu me aferën më të rëndë korruptive, me figurë, me zë, kur kërkon të hapur të rëmbente 700.000 euro pasuri publike e rrugë korupcioni, dhe këte bënte me ministrin e vetë ekonomisë atyre të ndirin Ritan Prifti,
Pra e trajtonte në një mënyrë të tillë si mal belik dhe pasurinë e popullit, kjo i revoltoi dhe i shqiptarët u dyndën rrugëve të Tiranës për të protestuar. Dhe pikërisht në një situatë të tillë, ti të arrish kur protesta thuajse kishte mbaruar, kur gjithçka po merrte fund, në këtë moment ti japësh urdhër për të vrarë njerëz në bulevard, njerëz të pafajshëm, dhe të vriten katër prej tyre, edhe mbi 10 të plagosen, edhe u tentua dhe për ata, domethënë tentativë vrasje quhet dhe ajo, pra është një krim me të vërtet makabër. Dhe kur erdhi problemi, qeveria e kohës atyre me Berishën në krye, si kryeministër dhe me zvendës kryeministër që dha dorëheqjen atyre, po përsëri ishte pjesë kryesore e politikës pozitare Ilir Meta dhe Lulzim Basha, ministri i brendshëm i kohës, në cili kishte lënë zyrën e tij të ministrisë brendshme, edhe vinte, merte urdhra nga Saliu edhe vërtitej në majën e taracës së kryeministrisë, duke braktisur postin atje në ministrinë e brendshme e tjera, pra këto tregojnë atë që 21 janari jo vetëm ishte një krim shtetëror, krim i rënd shtetëror, por mbi të gjitha dhe keqja më e madhe është sepse kaloi me të pandëshkueshëm, domethënë nuk u ndëshkuan ata që duheshin ndëshkuar, por u bën domethënë u vurë bagun e të akuzuarve për një vepër penale që ishte qesharake, pra në mënyrë si u ndërtua, për vrasjen e pakujdesia të disa ushtarëve të thjeshtë atje gardist. Kurse këta që urdhruan vrasjet dhe këta që vrasjet i bën me dashje direkte dhe këta që i bën vrasjet për motive të dobta, motive të më thënë për të mbajtur me dhunë pushtetin, asë një për këtyre nuk u vunë në bankën e të akuzuarve. Avokat, që se qëndrojmë në këtë temë, vetëm para disa muajsh të zëri Amerikës të Lulzim Basha është përgjigjur për 21 janarin dhe ka thënë unë jam i hapur ndaj çdo lloj hetimi dhe nuk kam asgjë për t'i fshehur as shqiptarëve as drejtësisë. Në anën tjetër, ky hetim, edhe ky vendim që do të zbatoj SPAK-u, mendoni që mund ta penalizoj karrierën politike të Lulzim Bashës? Si e shikoni? Tani problemi është, sikurse, domethënë janë dieni shqiptarë që 21 janari ka 13 vite që flitet, politika flet, në çdo 21 janar çojnë lule atje tek vendi ku këta në bulevard janë vrarë 4 të shmorët, por që kjo ngjarje nuk u zbar në aspektin e dënimit penal, se për të zbardhur ajo është nga më të zbardhurat, s'ka çështje më të pastër se sa krimi i 21 janari me prova të pakontestueshme, dhe që a këto prova të pakontestueshme tashmë ato u ligjëruan dhe ju vubula edhe në gjykatën e Strasburgut me vendimin e saj, por edhe gjykatën e lartë me na kolegji penal me vendimin e tij. Edhe kur erdhi problemi përsëri, domethënë drejtësia, megjithse e reformuar SPAK-u, megjithse një strukturë e posaçme ku kanë, domethënë kanë varu shpresën e tyre për drejtësi, për të luftuar pandëshkueshmërinë edhe për të shkuar steka e goditjes në majën më të lartë, atje dhe ku demet janë bërë nga më të rëndat të këtij vendi dhe këtij populli, edhe ajo u step para 21 janari dhe nuk e pranoi kallëzimin e familjeve të viktimave. Kështu që ishim pastaj ne që u detyruam këtë vendim të SPAK, që e hoqi qafe dhe donte ta çonte çështjen në prokurorinë e Tiranës, ja çuam gjykatës se e kundërshtuam vendimin, ja çuam gjykatës posaçme, por edhe nëpërmjet, domethënë, me që avokati i familjes Alex Nikës, edhe në emër dhe për llogari të bashortes të tij Raimond Danika, e apeluam, domethënë, e ankimuam këtë vendim të SPAK në gjykatën e posaçme dhe atje në gjykatën e posaçme përsëri gjetëm rezistencë, edhe aty e keqja kishte bërë vend edhe këtë gjykatë, nuk na i pranuan ankimin, thanë që të vej çështja në prokurorinë e Tiranës, atje ku ishte varrosur për 13-12 vjet me radhë. Nuk u pajtuam, e çuam gjykatë apelit. Edhe gjykata e apelit i njëjtën gjë bëri, kërkoi ta varroste këtë proces.
sa u detyruan pastaja që bëra rekurs në gjukatën e lartë dhe kolegji penal i gjukatës lartë ka dhenë këtë vendim që ju tashme e keni duar, që i ky vendim partije u zbarë dhe ky me vendim tashme i ka shkuar edhe SPAK dhe sot me drejtusi i SPAK-ut pohoj me gojnë e ti që kemi të bëj me një vendim të një kolegji penal i cili është detyrues për ne, jemi detyruar të regjistrojmë procedimin penal për 21 janarin, jemi detyruar të regjistrojmë si emra që kanë kryer, kanë dhënë urdhra për kryerjen e kësaj vepre penale, Sali Berishën, Lulzim Bashën e të tjerë, dhe ky është lajmi jashtëzakonisht i mirë për Shqipërinë dhe shqiptarë, çuti tashmë, nga dita e sotme, nuk kemi vetëm një Berishë i cili akuzohet për pastrim të produkteve që rrjedhi nga krimi dhe për korrupsion pasiv dhe që edhe për këtë Tumani u pyet dhe tha do ta ndërtojmë akuzën se na provohet në akuzën në këtë drejtim, po do kemi tashmë edhe një Berishë i cili do të akuzohet bashkë me Bashën edhe për 21 janarin për vrasjet e cilësuara të cilat e kanë deri në burgim përjetshëm. Tani Basha jam dakord për Bashën, ta përgjigjem për Bashën. Se më bëre mohabet pyetje, dirash pak gjatë. Në rastin konkret, domethënë Basha ka qenë ministri i brendshëm. Në procesin e dim, dim rolin e Berishës, sepse roli ti është i dukshëm. Roli ti dhe provat për te janë katër ciprisht të vërtetuara, aq më shumë që i ka pohuar edhe vetë. Dhe kemi prova direkte, kemi dhe prova indirekte kundër Berishës. Dhe këto është e nevojshme, po edhe gjukata e kolegji penal i ka evidentuar qartë ku konsultojnë këto prova kundër ti, sikurse edhe gjukata e Strasburgut i evidentojnë qartë, ndërsa përgjegjësia penale ndaj Lulzim Bashës është disi e errë dhe nuk del e qartë përgjegjësia e tij. Kështu që ai tashmë, atë që ka deklaruar gjithmonë që do të jetë i hapur, ai faktikisht e ka patur mundësi të ketë qenë prej kohësh i hapur, edhe është një faj i rëndë që s'ka qenë i hapur dhe që s'ka vajtur vetë në dyert e SPAK dhe ta thosh gjithë vërtetën e 21 janarit çka ndodhi, kush i dha urdhrat dhe ai vetë mori ndonjë urdhër apo nuk mori, dha ndonjë urdhër apo nuk dha, në çrrethana u ndot atje ku u ndot, e tjera me radhë, çka qëndrimi mbajti ndaj organizimit të këtij krimi shtetëror, çka roli ka ai në këtë organizim e të tjera ka apo s'ka rol, apo gjithçka, domethënë ishte një veprim i Berishës i cili nuk pyeste as ministrin e brendshëm dhe as kënd tjetër, madje nuk pyeti as komandantin e gardës dhe komandanti i gardës për hidhjes vërtetës, fillimisht duke e njohur ligjin se kur përdoret arma, ai nuk veproi kundër protestuesve, po kur vajti në zyrën e Berishës dhe kur atje u dhunua rend, kur atje domethënë ai hengri dhe grushta edhe doli me syrin e hengjur e të nxirë dhe pastaj filluan vrasjet, do të thotë që këtu domethënë mund rolin kryesor dhe vendimtar pas ka patur Berisha, por Basha duhet të lahet nga mëkatet e veta, ka apo s'ka të tilla. Kështu që në këtë aspekt jam i bindur që SPAK do ta zbardhë të vërtetën dhe do ta dëgjojmë me vëmendje të deklarimet e Bashës. Avokat, në anën tjetër kemi përsëri zhvillime brenda SPAK-ut hetim pasurie ndaj Sali Berishës. Si e shikoni këtë zhvillim tjetër, se tashmë Sali Berisha ka aferën Partizani, në anën tjetër ka çështi që po hetohet nga SPAK, por duket se është hapur dhe prap hetim pasurie. Mendoni që Sali Berisha në këto momente dhe pse ka Partinë Demokratike, sepse realisht ai është kryetari Partisë Demokratike, në këto hetime mund t'i shkurtohet rruga e vetë politike? Problemi është që aferat korruptive të Sali Berishës në këtë vend të familjes tia janë katastrofale, janë të pa imaginushme, edhe ai ka dhënë dorë, ka prekur atje ku nuk preket, ka prekur në xhepin e shqiptarëve, në buxhetin e shtetit shqiptar. Aferat e tia janë të pallogaritshme. Nuk ka sektor jete edhe veprimtarie në vendin ton ku të mos ketë futur duart në këtë pasuri kombëtare. Sali Berisha vetë personalisht, bashortja e tij, posaçërisht me privatizimin e armës edhe me mënyrën se si u administrua armo edhe çka përfituar prej armës ajo,
fëmijët e tij, posaçërisht Argita Berisha, e cila është bërë një multimilionere e Shqipërisë, nuk ka cep të Shqipërisë pa patur pasuri të paluajtshme, duke filluar nga Gjiri Lalzit e duke përfunduar në detin jonë, ku ka zaptuar pasuri maramendse nga më të mira, do të thënë më të kushtueshmet që janë pasuri shtet, por që ajo i ka bërë të vetat në bregdetin jonë, për të mos thënë pastaja për aferat e rënda korruptive me Fazlliqin, që aty, do të thënë, është bërë një pastrim i hapur i parave të pista, edhe që vazhdon madje edhe sot e kësaj dite e tjera me radhë, kështu që dhe për korrupsion ata rritën sa dhe të brisnin, të bërin dhe masakra. Masakra e Gërdecit është korrupsion i pastër, i Shkelzim Belishës, i Sali Berishës dhe i tjerëve me radhë, për të mos folur pasaj për një trafik të jashtëzakonshëm armësh, do të thënë që kanë bërë dhe që jeshe gjithë familja e përfshirë në trafikun e armëve dhe me vendet të tilla si Libia, si Maroku, edhe vendet tjera, do më thënë që vend edhe pranverën arabe, atyre që filluan, do më thënë, edhe luftet tjera. Kështu që duke qenë një situatë tilë, SPAK është i detyruar që derisa këto afera korruptive janë në hetim, vje fjalla që SD-ja është në hetim, dhe atje del edhe Berisha, po del edhe Shkelzim Berisha, implikuar hapu, do më thënë, në grabitjen e milionave, 500 ca milion të Qezdias, apo edhe në Gërdecin, cili është i proces që po zhvillohet për Mediun, por është proces i hapur për Shkelzim Berishën, për ish ministrin e drejtësisë Aldo Bumqin, e tjerët me radhë dhe për vetë Berishën, të gjitha këto pra, do mos do të aqojnë SPAK në jetimin e pasurive të familjes Berisha, sepse që këtej pastaj do të rrjedhin edhe përgjegjësia penale më direkte, provat më direkte, që i ke dhënë këto pasuri, po mbi çfarë, ku i gjete, më dhënë të ardhurat, se një rrogë ke patur, rrogë kryeministri, e dim sa është, dhe me atë rrogë mund të bëjë gjithë këto pasuri që ti ke nga Tropoja edhe deri në jug të Shqipërisë dhe pastaj të tjerat që ke jashtë, duke futur pastaja edhe duke përfshirë në jetim edhe vendet të tjera ku kanë vajtur, kanë bërë pastrimin e parave, bje fjala, do të shkohet deri në Suedi, ku Shkelzim Berisha administron pasuritë jashtëzakonshme, asete, para e tjera me radhë. Kështu që është një veprim shumë i drejtë i SPAK dhe jam i bindur që ky hetim pasuror do të çojë në ndëshkimin e kësaj familje për korrupsion të lartë shtetëror, për pastrim produkteve që rrjedhin nga një krim për mos justifikim dhe mos deklarim të pasurive e tjera. Avokat, në anën tjetër duket që Altin Dumani i është shmangur pyetës e gazetarve për të bërë një koment rreth Ilirmetës, mbi akuzat që ka bërë Ilirmeta ndaj Altin Dumanit. Apo i njëronë Altin Dumani i Lirmetën dhe ndër të tjera nuk dha përgjigje në fakt për çfarë po hetohet qof Meta, qof Kryemadhi të jep të shpjegime detajuara. Tha nuk kam koment mbi deklaratat e ish presidentit Meta. Si e shikoni këtë qëndrim, avokat? Problemi është që SPAK faktikisht po i zvarrit shumë edhe nuk po tregohet koherent, por edhe konsekuent në luftën kundër korrupsionit lartë shtetëror, sepse të flasësh në Shqipëri për korrupsion dhe të thuash që kemi qenë një ndër vendet me korrupsionin më të lartë, ku nuk ishte segment të jetës ekonomike, administratës publike e tjera, pa u prekur prej këtij korrupsioni edhe pa u krijuar ajo pandëshkueshmëria sa u konsiderua që pasuria e popullit u konsiderua mall belik dhe që mund të veprojnë si donje, dhe këta që kishin pushtet ishin të pandëshkueshëm dhe të tillë do qëndronin gjithë jetën dhe mund të bënin çfarë donte
qa du donë të qefi me pasurin publike dhe e grabisnin, e digjinin, e shisnin, e jepnin me koncension e të tjera, si të donë të prazë, si pas dëshirës tyre, për jo si pas ligjësive ekonomike dhe si pas ligjeve të vendit dhe si pas kushtetutës e tjera, kështu që në këta aspekt, do më thënë, a i person që e ka quar në një lumë kaq të madh edhe që e ka quar në një shkallë kaq të pa imaginushme korupcioni në vendin tonë, a i e ka emrin Ilir Meta me Monika Kryemadhi pra familje tyre dhe Sali Berisha me familjen e tyre. Këto janë dy familjet më të mëdha mafioze që kanë patur që e, do më thënë, politikën e bënë thjesht dhe vetëm në funksion të korupcionit dhe në funksion të grabitjes të pasurive të shqiptarve dhe arritën faktikisht këtë qëllim, sepse jo vetëm pasuruan veten, po pasuruan dhe bashkëpunëtorët e tyre dhe e varfëruan në një situatë të tillë Shqipërinë. Dhe në një situatë të tillë, pra, ti, me gjithë se i ke dy koka të krimit këto, dhe me gjithë se nëse do të luftosh korupcionin, fillimisht do presësh kokat e gjarprinjve, se ndryshe pastaj po umore me bishtin, bishti se shenj problemi matë, lëvisin qikës edhe vazhdon me hapat tjera më të mëdha, edhe ma tje më të ekra korupcionin, po spreve kokat. Kështu që në këta aspekt, mos presësh kokën e Ilir Meta, si përse po vepron spak me kaq nga dalësi, kur aferat korruptive të tia janë të pa imaginushme dhe të dukshme, janë jashtë zakonisht të dukshme dhe të provushme. Unë nuk e egzageroj, po fix 21 kalëzime penale ua kam bërur me prova, me fakte dhe me nën dosje. Dhe spakut i duen vetëm të bëj dosje të të qojnë gjyqë kundër Ilir Metës. Dhe ata përsëri tashme e durojnë Ilir Metën që të dali maj më maj e brek më brek, hu më hu e hekur më hekur, duke anatemuar spakun, duke anatemuar drejtusin e saj, duke i quajtur atë organizat kriminale me bashkëpunëtorë të vetë, duke mos den fjalë pa fen kundër tyre, jesh dhe vetëm sa herë ata e thëresin dhe i kërkoj një deklarim ose i ven për para një provë apo një fakt për të dhenë shpjegime se na i gjeti edhe si e vuri pasuri, si e beri bje fjala këtë ditë lindje, si e beri këtë vilë në gjirin e lalëzit, si e fitoj, apo si fitoj edhe i mbajti tre fëmijët e ti me afërsisht 100.000 pound vit për vit, do më thënë atje në Angli, në i gjente, do më thënë këto, kur gjithë ardhurat e tia ishin 36.000 pound, gjithë familja me roga e me gjitha pa përjashtim, të tjera me radhë, pra kur i kërkohet llogari, ai ulërin edhe hi për pastaja në për këto shkëmbinjit e Shqipërisë, edhe do thuaj qapën sot, do thuaj qapën nesër, do më thënë kjandeja. Kështu që në këtë aspekt janë vonuar dhe nuk duhet vonohen më. Të tëra këto veprime, pra, duhet vetë para përgjegjësisë ligjore. Në këtë aspektin e vonesave, duket që përsërin qofse qëndrojmë në këto zhvillime se ka shumë politikanë që po hetojnë nga spaku, Altin Dumani kur u pyet për Arben Ahmetaj dhe ekstradimin e vet, tha me këto punë merret Ministria e Drejtësisë, kështu që mos na e kërkoni neve. Fatin e Arben Ahmetaj si e shikoni, sa mundësi ka të ekstradohet? Çfar po ndodh me Arben Ahmetaj? Arben Ahmetaj është pjesë e aferave korruptive në këtë vend, madje e the me bindje të plot, sepse dikush kur vjen puna që ti vendosi në radhë këta nga korrupsioni, pasi vendos dy kokat e gjarprit, do më thënë Sali Berishën me familjen e ti, Ilir Metën me familjen e ti, pastaj a fillojnë edhe anatemojnë me të drejtë, do më thënë i vendosi në radhë Genc Rulin, apo ish ministrin e financave Ridvan Bode, apo dikush tjetër, edhe ndonjë ministër finance socialiste e tjera. Unë do thoshja, numëri 3 për korupcioni dhe që është pas këtyre dy kokave të gjarprit, është Arben Ahmetaj. Ai është koka e krimit të kemajt apo e po, por që e filloj na e tjatha, se atje ka qena i fillimisht dhe atje i dha ato impaktet e parat të korupcionit me ato të
kartave të telefonit, ato impulse telefonike e tjera që ja rëmbeu, do më thënë, taksa paguzve shqiptar, 20 milion të eurove si pa gjithë të keqe dhe kërë edhi problemi sa u për ministrë pastaj, nga detyrimi që i kishë për t'i këthyër i hoqë i fare, do më thënë edhe shpangu dhe vete në përgjegjësia penale, dhe që i vazhdoj pastaj dhe ka vazhduar korupcionin deri sa me të drejt s'pak e morin përgjegjësi penale, kështu që kemi të bëjmë pra me një potent në majat e piramidës që duhet goditur ashpër dhe rënd, dhe a i nuk do t'i shmange do të ekstradimit, sepse në situatat tila nuk ka vend në bot që t'i bët shkaq dhe me popullit tënd, kombitent, shtetit tënd, dhe t'kesh një funksion kaq të lartë dhe të marri në mbrojtje vendet demokratike tila si që është, si që është Zvicra. Por në këtë drejtim, Dumani ka të drejt, sepse me ekstradimin realisht meret Ministria e Drejtësisë dhe ajo, do më thënë, i ben kërkesat dhe çdo gjë shkon në përmjet saj. Jam i bindur që do të arrijet ekstradimi ti dhe ai do të përgjigjet për aferat korruptive që ka bërë këta. Avokat, në fakt, do doja t'ju pyesja dhe për një zhvillim tjetër që lidhet me drejtësin para se të kaloj te Imara, Ilir Beqaj tashmë gjendet pas hekurave, pra abuzimet me fondet e bashkimit evropian, pra donacioneve që vini nga bashkimi evropian, një post që aje mori pasi u shkarkuan nga ish nga ministri shëndetësis. Si e pat të zhvillim, avokat, dhe apo i bie narrativa opozitës, apo një pjesë të opozitës që thonë që SPAK-u kontrolohet nga Rama? SPAK-u nga Rama nuk po kontrolohet dot, sepse fakti që goditet Ilir Beqaj do të thotë nuk kontrollohet nga Rama. Fakti që u godit Banjush Dako, do të thotë që nuk po kontrollohet nga Rama. Fakti që u godit për shpërdorim detyre, edhe pavarësisht, unë do të thoshja që u doq Sajmir Tahiri, po të ishte për Ramën kur në kurrë, sa i nuk e dorëzonte atë, për të mos i numëruar dhe për mos vazhduar edhe më tej me të tjerët. Rama nuk ka ndikim në SPAK, realisht ka ende ndikim Ilir Meta me Sali Berishën, sepse atje ka disa element prokuror, cilët kanë qenë edhe më parë, dhe që ata në një mënyrë, anë një tjetër, kanë qenë të lidhur me Sali Berishën, kanë qenë të lidhur me Argita Berishën, po sa qërishtë, jo thjesht dhe vetën, se pikush edhe ka mbaruar bashkë me të, dhe më thënë, kanë qenë bashkë në fakultetin e drejtësisë dhe i kanë ruajtur miqësit, por edhe të qenurit e saj pedagoge dhe pastaj më vonë të qenurit e saj bia e kryetarit këshillit lart drejtësisë që i emëronte, i shkarkonte, i lëvizte nga një transferonte në një vend të tjetrin gjyqtare, prokurore të tjera, pra duke qenë ajo një potente në këtë drejtim që ka qenë shefe kuadrit dhe i ka bërë mirë në thonjë za këto punë, ajo ka dhe njerëzit e vetë edhe në SPAK, edhe në gjukatë e posaqme e të tjera, bashkë me Sali Berishën, si kurse dhe me Ilir Metën. Kështu që këta ende kanë ndikim, por kuptohet, ndikim ka një pjesë të SPAK, por të gvendimarja kryesore e SPAK, aty dyert, si pas meje, në më thënë, janë të mbyllura, pavarësisht që u bjet aq fort atyre dyerve sa zhurme e madhe që u bjet dyerve bëjnë që edhe Dumani me shokë të tërhiqet edhe të zvarrisi proceset, të zvarrisi, por jo që ti kaloj me mos ndëshkim. Këtu, do më dhenë, janë të mbyllura, në këtë aspekt janë të mbyllura dyer, aq më shumë që pas dyre janë Shtetet e Bashkuara Amerikës dhe Bashkimi Evropian, i cili po e monitoron në mënyrë perfekte SPAK-u. Kështu që në këtë drejtim, e kam fjallën s'ka ndikim Rama, po problemi është që Rama ka një përgjegjësi edhe këtë tashme ai duhet ta shikoj me sy autokritik dhe madje edhe qëndrimet e veta duhet tashme ti shikoj pikrisht me çka u ka ndodhur disa varësve të ti, sepse dakord jemi që çdo njeri, do të thënë, e ka përgjegjësinë vetë, e merr detyrën dhe duhet ta zbatojë në bazë të kushtetutës dhe ligjeve dhe pse zbatojë ndëshkohet individualisht,
s'ka përgjegjësi kolektive, por ka përgjegjësi individuale, kush do të bën krim, do dënohet për krimin, por nga ana tjetër, derisa e heq na ministër, e hoqe sepse dyshove diçka, por kur dyshon diçka dhe heq na ministër, e heq për nuk e hoqe për aftësi, por hoqe për paaftësi, atëre mos e çoa atje ku ai dëmin mund ta bëjë edhe më të madh. Kështu që në këtë aspekt, nëse do t'i vërtetohen, do t'i provohen akuzat në gjykatë dhe do të marrë dënimin e merituar nga gjykata Beqja, Rama duhet të pozicionohet dhe duhet të nxjerrë përgjegjësinë morale edhe vetes vet. Avokat, dhe një pyetje të fundit e cila lidhet me zhvillimet e ditës sotme, zyrtarisht kandidatura për Partinë Socialiste për Bashkinë e Imarës përzihet që do të mbahet në 4 gusht do të jetë Vangjel Tavo. Aktualisht opozita nuk kanë nxjerr një kandidat akoma, tashmë flitet që mund të jetë djali Fredi Belerit, por do duhet të presim, në fakt se do duhet të shohim çfarë do të bëjë Lulzim Basha në anën tjetër. Ju vetë si e shikoni këtë kandidaturë dhe çfarë mendoni se do të prodhojë Himara këto zgjedhje që do të mbahen 4 gusht? Himara është politizuar shumë. Himara, politika Himarën e ka vrarë disa herë dhe ka vrarë telbin e Shqipërisë, ka vrarë zemrën e Shqipërisë, sepse po the Himarë do të thotë gjakumi i pastër i Shqipërisë dhe i shqiptarëve, për vetë pozicionin që ajo ze ku është, qoftë edhe gjeografikisht, por nga ana tjetër edhe për pastërtinë e atyre njerëzve, çfarë njerëz janë, pra çfarë përfaqësojnë Himariotët. Himariotët, domethënë, janë pjesa më vitale e kombit shqiptar dhe që kur historikisht den babaden në lashtësia e këtij, s'ka patur të bëjë me ndonjë kombësi tjetër, të cilët faktikisht nuk mund të quhen kombësi, sepse janë një racë që një Zot e di si u krijuan, edhe si u rregulluan me fe, edhe me cirilike në alfabet e tjera me radhë, sikur se janë grekët, në fakt, edhe për ta po flasim. Kështu që padrejtisht te Himara shovinizmi ka ngulur kthetrat herët dhe ka dashur që Himarën ta bëj joja minoritet edhe Himarën ta lidhi pas qerrës grekofilis. Në një kohë që aty ku është Himara, po të vazhdoj më tej me Korkuzin, e po të vazhdoj më tej me Igumenicën, e po të vazhdoj më tej, domethënë thellë vemit e Gjiriartës, edhe përjedhoj të rajan treva shqiptare, edhe s'ka si tjetë Himara, domethënë minoritet grekë, ku aty është mesi Shqipërisë, se aty realisht është mesi Shqipërisë. Kështu që në këtë aspekt, domethënë, edhe zgjedhjet që janë bërë në Himarë, kanë qenë zgjedhje ku janë ndarë shovinistët me Omonian nga njëra anë, edhe forcat e tjera politike shqiptare në anën tjetër, që janë përpjekur të mbrojnë, domethënë, të mbrojnë Himarën lavje. Mirë po, e keqja më e madhe është që ne kemi dhe brenda, domethënë, radhëve tona, kemi njerëz të shitur tek shovinizmi grek, të shitur tek këto qarqe të caktuara që nuk e duan realisht miqësinë shqiptaro-greke, por duan që ne të jemi në konflikt të vazhdueshëm dhe në drejti më të interesuar janë grekët, sepse ata nëpërmjet kësaj politike ruajnë ligjin e luftës, nëpërmjet kësaj politike ruajnë pasurit, pra i mbajnë pengende pasurit e shqiptarve atje brenda saj, dhe në këtë lojë të madhe, domethënë ata e bëjnë këtë lojë të madhe dhe mendimin e disa tradhtarëve që kemi këtu brenda ne, sikurse ishte në rastin konkret me kandidimin e Belerit, Sali Berisha dhe Ilir Meta, të cilët ja bënë ysmetin mirë Greqisë dhe krijuan këtë tollavi e cila ishte e pamerituar, domethënë, për Shqipërinë dhe shqiptarët, po edhe për miqësinë shqiptaro-greke. Tashme përsëri ne shikojmë, ja ta mbaroj, ne shikojmë përsëri që nuk po nxem mend politika e jonë, politika kombëtare shqiptare, sepse kandidimi i Dules duket sikur bëhet, domethënë, edhe sikur pranohet me gjysmë zeri që
aty me që ka ca grek, të qojmë dhe ne një, do më dhenë minoritar, si kjo qeverisja aktuale, edhe, do më dhenë, jemi në regull, ja dhe ne përqojmë një një ko, që kjo qeverisja aktuale, atje duhet qonde një himariotu, lap, një shqiptar të pastër nga çdo lloj aspekti dhe jo minoritar. Dhe ai luftonte për himarën edhe ta merrte himarën atje si kryetar bashkie, se himara është e himariotëve, domethënë e Shqipërisë dhe e shqiptarëve, nuk është e fakicës minoritare, atyre që heqin veten dhe që nuk janë faktikisht grek, sepse edhe Beleri nuk është grek, është vetë domethënë është lap në fshatrat e Tepelenës, por i greqizuar, sepse çuja duan interesat, çuja do biznesi, edhe biznesi madje për 10 dhramit qelbura, ai arriti të bëj vrasje atje në Peshkpi, arriti të bëj krim shtetror, të bëj terrorizëm, edhe të tillë të shitur do ketë, domethënë ka patur dhe do ketë. Kështu që në këtë aspekt, domethënë e shikoj çështjen. Por jam i bindur 100% që ne tradhtarët prapë do vazhdojmë Berisha me metën dhe ata do synojnë që edhe djalin e Belerit vendosin atje dhe ta çojnë poshtërsinë e tyre armiqësinë kundër Shqipërisë dhe shqiptarëve deri në fund dhe mund ta kandidojnë dhe ata, por problemi është që unë shoh, ky tani shoh dhe ndjej që edhe ata njerëz që janë tek partia e Berishës apo tek partia e Voçkël e biznesit të korrupsionit të Metës, do të distancojnë dhe kur vip puna për të votuar, nuk do të gjojnë të atyllet liderët e tyre të cilët i trastuan interesat e antarësisëve të shqiptarve dhe ata do të votojnë atë kandidatur të rastin konkret të Vangel Taos si të më thënë një alternativë shumë e pranueshme se sa ky kra i Belerit, i cili mbron aty, mbron interesat anti shqiptare, interesat e atij plani që e do Shqipërinë dhe Greqinë që të vazhdojë me mendësitë e vjetra. Mendësitë e vjetra janë të rënda. Mendësitë e vjetra nuk mund të shkojnë më, sepse ne me të vërtet jemi përfshinjësi të mirë, tjera me radhë, por në fund të fundit edhe ne nuk harrojmë kollaj, nuk harrojmë se ka bërë gjenocid greku kundër nesh, ka bërë gjenocid jo thjesht dhe vetëm dhe çamët, për dhe para tyre, e dimë dhe se që kanë hequr fshatrat të tëra, të jugu të Shqipërisë, me progonate, me hormove, me gjitha tjerë, edhe na barku i nënës kanë djerë fëmijë me thika, me bajoneta grekrit e vjetër, sa ne shqiptarët, nëse duam të donim, do më dhe në atë kohë, se tani janë zgutur dhe janë regulluar mërdhenjet, por nuk harrohen, kur donim të anatemonim dike, ose ta stigmatizonim e egrësie me tjera, thoshim, mos u bej si greku, do më dhe në aqë të egrë kanë qenë kundur Shqipërisë dhe shqiptarëve, ne nuk duam të rikëthejmë atje, grekër duhet të pranojnë genocidin që kanë bërë, edhe duhet të shmet, mos i frynë me asajere të ndyrë, e cila, më thënë, ne në kachua në luftra, e në kachua në një egrësi kundër njëri tjetrit, sa s'ka ku të vej me, kur se tashme, po jetojmë, ndryshe, po jetojmë, të vajse në paqë, se kemi afro 1 milion shqiptarë atje, që punojnë e jetojnë, e tjera mëra dhe kanë dërtuar jetën, edhe po të regojnë që edhe mund të bashkjetojmë shumir me njëri tjetrin, a që më shumë të dhemi 2 vendet bashkimit europian. Po gjithsesi, e quajtë keqen më të vogël kandidimin e Taos, dhe aji është fitus faktikisht, që gjithë në 4 gusht, ne do të kemi një kandidat i cili për hirtë së vërtetës, të më dhenë me gjithse është minoritar, po është në ta minoritar që shërben si ur lidhje midis Shqipërisë dhe Greqisë, dhe nuk është i natyrës kriminele, si që ishte Beleri, apo për më keqë djali ti, apo për më keqë a i kryetari, e heqë vetën si kryetari partijës demokratike a i, po që është më keqë nga Beleri, edhe me element të tila jo partija demokratike sa vjen, edhe më shumë do firoj, edhe më shumë do të shkoj drejt varë për të shuar ashtu pa nam edhe pa nishan. Avokat, ju falenderoj për kontuaj dhe që ishit pjesë e kësa interviste.
unë ju falenderoj juve. Të dashur miq, duke ju rikujtuar të bëni subscribe në Dritare Televizion, duke ju rikujtuar të regjistrojnë në Dritare Televizion, nga unë Ermal Peçi, miru pafshim.